Po shoqëroheni me emisionin për ditë mbar, jemi tashmë pjesën e dytë e emisionit tonë dhe me mysafirin e ftuar. Panairi i librit në Tiranë realisht kremtoi edhe 20 vjetorin e tij. Është një ngjarje e rëndësishme kulturore për mbar botën shqiptare, që ka si subjekt paraqitjen e botimeve më të mira në har kohor prej një viti që janë në qarkullim, prej që i bie nga viti 2016 deri në vitin 2017. Ky panair bashkon po ashtu të gjithë njerëzit që merren me letrën shqiptare, me autor, botues, lexues, përkthyes, një rëndësi të madhe mediale padyshim që ka, mirë po që përfaqësohen po padyshim edhe këtë vit si çdo vit tjetër dhe nga shoqata e botuesve të Kosovës. Kanë edhe ata mundësi çastje për të prezantuar pra librat e tyre në lidhje me këtë temë. Kam në studio nën kryetarin e kësaj shoqate, Besian Zeneli. Mirëmëngjes, mirë se erdha. Mirëmëngjes, mirë se u gjejmë. Besian, nuk theve nga Tirana. Besoj që ke kaluar mirë atje, ndoshta ke pasur edhe pak kohë përveç tjerash që ke qenë angazhuar me Panairin, edhe të dalësh pak të shijosh bukuritë e Tiranës apo jo? Patjetër që po. Për ata ishte realisht një qëndrim më i gjatë se radhëve tjera, sepse si më thonë gjatë gjithë kohës kur shkonim, ishim fiks vetëm për punën edhe s'para e shijonim edhe pjesën tjetër, kështu që kësaj radhe vendosëm ne bashkë me stafin që qëndrojmë pak më gjatë. Dhe realisht shijuam maksimalisht shumë, biles kur erdhëm, kishte ende për të shijuar sepse fillonin të përgatiteshim për 28 nëntorin, që është një datë jashtëzakonisht e madhe për ne, dhe se që po merrte qyteti pastaj edhe një pamje dhe më të bukur dhe më interesante, po mbetet për ta parë dhe ato, kemi kohë. Po, se jo. Mirë, po do flasim pak për Panairin. Edicioni 20 i Panairit librit në Tiranë, edhe këtë vit nuk ka munguar shoqata e shkrimtarëve të Kosovës për të qenë prezent në këtë Panair, por edhe shtëpitë botuese. Realisht, ju merrni pjesë shtëpia Buzuku prej vitit 99 me një shkëputje, apo jo? Po, është e vërtet. Ne marrim pjesë prej Panairit parë, domethënë, kur është hap, pastaj ka pas një kohë kur ka qenë një shkëputje, tash si vetë ka qenë viti 9 kur ne marrim pjesë rregullisht, domethënë, pa ndarë. Botuesit e Kosovës marrin pjesë pothuajse të gjithë në kuadër të Panairi, pasi dihen për masë e Panairi, ky është Panairi më i madh edhe organizohet në kryeqendrën e kulturore të shqiptarisë, domethënë kryeqytetin e shqiptarisë Tiranës, edhe është një ngjarje e cila nuk duhet humbur. Pastaj është një rast i mirë ku ne të prezantojmë dhe punën tonë nga harku kohor një vjeçar që bëjmë. Në këtë Panair ishin pranishëm pothuajse gjithë botuesit nga Kosova, një pjesë e tyre prezantohen individualisht sepse kanë tashmë hapësirat e tyre ku marrin pjesë rregullisht, ndërsa pjesa tjetër që e kanë të pamundur të jenë vetë, atëherë ne u krijojmë mundësinë që në kuadër të stendës së shoqatës botuese të Kosovës të jenë prezent edhe librat e tyre. Domethënë ne kemi pas një hapësirë bukur të mirë në hyrje të Panairit, pothuajse vendi qendror në hollin e ku organizohej Panairi, ku kanë qenë pranishëm një numër i madh i botuesve. Normal në krahas kësaj stende ka qenë edhe Buzuku ku merr pjesë, me një numër bukur të madh të titujve të rinj, si Buzuku ashtu shtëpitë botuese të tjera, domethënë kemi pasur një numër të kënaqshëm. Afërsisht 200 tituj të rinj kanë qenë të promovuar për herë të parë në kuadër të Panairi, pa lënë anash edhe një numër jashtëzakonisht të madh të titujve paraplak. Se të kënë këture 200 titujve të ri, si i pritën lexuesit shqiptar atje? Domethënë, cili ka qenë libri ndoshta që është pëlqyer, që është pritur më mirë nga lexuesit? Pritja ka qenë e mirë, edhe si më thonë. Çfarë domethënë, ishin ato para se të niseshit që i kishit? Po, sepse paraprakisht si më thonë edhe përgatitem, edhe fillojmë bëjmë kushtimisht themi një lloj informacioni, një lloj publiciteti për titujt që do jenë prezent në kuadër të këtij Panairi. Pasi stenda e Kosovës ka një numër shumë të madh titujve të rinj, po edhe titujve të tjerë, pastaj ka edhe një larushi themi titujve. Ne si më thonë titujt kryesorë të cilët i kemi pas në vëmendje të Panairit ka qenë kolana prej 10 librash të Kasëm Trebeshinës, pasi fatkeqësisht kasëmi 10 ditë para Panairit në ala, domethënë për të ikur në amshim, edhe ishte një rast ku ne pam të udhës që sadopak veprën e tij ta promovon në një mënyrë më dinjitoze, patjetër. Edhe them drejtën, unë mirëprit jashtëzakonisht shumë, biles përveç lexuesve, edhe mediat i kanë dhënë një hapësi jashtëzakonisht të madhe. Pastaj kemi pasur një numër të madh titujve të rinj, për shembull kemi 2 fitues të çmimeve Gongur vitin 2015 dhe 2016, vitin 2015 ishte Matja Senard,
që kemi 2 libra ti tashmë në gjuhën shqipe, po. Pastaj Leila Slimani po ashtu fituese e konkurrit e vitit 2016, kishim 2 tituj të saj, të 2 francezë, po sepse realisht Buzuku ka pasion letërsinë, kryesisht letërsinë franceze, edhe Abdullah u bërit pamundur që këta libra të ishin prezent kuadrët Panairit dhe themi drejtën u mirëpritën jashtëzakonisht shumë. Pastaj edhe një larushi të madhe të titujve. Përveç letërsisë ne kemi edhe libra kryesisht libër psikologjik dhe libër biznesit, për të cilët në fakt kishte një interesim jashtëzakonisht shumë, marrë parasysh moshën e re që kemi, domethënë tek popullsia, edhe etja e tyre për të plotësuar apo për të thithur një informacion jashtëzakonisht të madh që ka të bëjë me formimin e tyre dhe me të ardhmen e tyre, bëri që realisht këta libra të ishin jashtëzakonisht të kërkuar, si ashtu edhe 2 autobiografitë në fakt. Unë jam Malala, domethënë është një libër i cili dihet për jetimet e saj, femra me rinë moshë që mori çmimin Nobel për paqe. Ishte një prej librave cili më së shumti, domethënë, shihen në dorën e kurështarëve për ta shfletuar, njëkohësisht edhe për ta blerë, po ashtu dhe autobiografia e Elon Musk, domethënë një prej inovatorëve më të mëdhenj, i cili realisht po ndryshon botën me qasin e tij dhe me inovacionet që po i sjell kohës. Panairi i librit në Kosovë bëhet kryesisht në muajin qershor. Është fillimi i qershorit, ku zakonisht bëhet mirë, po të krahasojmë pak me Panairin e Tiranës. Çfarë mund të dalloni, çfarë mund të vini re, çfarë mund të krahasoni? Është një Panairi i cili i Tiranës tashmë tradicionalisht 20 vite. Ndërkohë, as neve nuk është që kemi kushte disa vite më pak, por gjithsesi ndoshta një krahasim për të marrë një mësim ose thjesht edhe pse jo për të dhënë një mësim. Prishtina si vetë ka përfundu Panairin 19, ndërsa Tirana Panairin 20, domethënë ne kemi vetëm një vit që kemi dallim. Megjithëse ne kemi pas periudhën shumë të vështirë. E vërtet, Prishtina edhe Tirana ka një harë kohor afërsisht 6 muaj njëri mes tjetrin. Është e menduar mirë për shkak sepse 6 muaj pastaj u jep kohë gjithë botuesve që me të përfundu Panairi, si me thonë, prioritet ta shohin pastaj Prishtina, nëse e kundërta, me të përfundu Prishtina, shihet Tirana. Prishtina mjerisht themi për shembull çalon sa i përket aspektit të hapësirës, sepse ne nuk është se kemi një hapësirë e cila i plotëson kërkesat edhe kushtet për një Panair, fatmirësisht Tirana e ka, është pallati i Kongreseve, është një hapësirë jashtëzakonisht e mirë dhe pastaj gjithë punën e vë edhe më në pah, si me thonë, njëkohësisht e bë edhe më të dukshme. Ndërsa tek ne pallati i Rinis ku e kemi gjendja e tij dihet. Realisht ne më shumë përpiqemi të improvizojmë dhe të bëjmë diçka, sesa që kemi hapësirë adekuate. Pastaj ju e keni pa, domethënë kemi edhe një tendë jashtëzakonisht të madhe që vuhet përpara vetëm për të krijuar hapësirë botuesve për të marrë pjesë. Mirë po Panairi i Prishtinës ka një gjë sepse nuk është se e sheh vetëm aspektin e shitjes. Tirana domethënë kryekput është fokus ka shitjen e librit. Domethënë gjithë botuesit maksimalisht, sepse realisht themi drejtën është një treg jashtëzakonisht i madh, potenciali është i madh dhe shohin si mundësi të mirë domethënë që të shitet shumë. Prishtina përveç saj gjithmonë është mundu të jep edhe një karakter tjetër, domethënë Prishtina gjatë gjithë kohës ju e dini ka shumë promovime që bën kuadër të Panairit. Domethënë qëllim përveç promovimit edhe shitjes, qëllimi jashtëzakonisht i madh është edhe ofrimi i lexuesit në botuesin dhe shkrimtarin. Domethënë ne në kuadër të Panairit kemi sallën në katin e dytë ku gjatë gjithë ditës, duke filluar nga ora 10 e mëngjesit deri në ora 6 e mëngjesit, domethënë çdo një orë ka promovime dhe aktivitete në kuadër të Panairit. Pastaj Prishtina ka edhe një mbrëmje e cila bëhet për gjithë pjesëmarrësit e Panairit, sepse marr parasysh nga e marta deri dielën, domethënë kryesisht është një punë që bëhet për audiencën, për lexuesin, ndërsa është paraqet paktën një natë tjetër dhe një mbrëmje ku janë gjithë botuesit, domethënë që të kenë një rast të rrinë komunikimi kështu, të cilën realisht Tirana nuk e ka. Pastaj edhe mënyra se si ndahen një pjesë e çmimeve ose shpërblimeve në Prishtinë dhe Tiranë, mirë po Prishtina ka politikat e veta, mund të themi, Tirana ka politikat e veta, po unë them që janë 2 ngjarje të mëdha të cilat realisht e plotësojnë njëra tjetrën. Dhash Zoti edhe Panairi i Shkupit do të shihet me një sy si Panairi i tretë më i madh në qendrat e shqiptarisë, duke domethënë Tirana, Prishtina, shihet edhe Shkupi, sepse mos harrojmë që në Maqedoni kemi një numër jashtëzakonisht të madh të shqiptarëve që jetojnë atje. Edhe kur bëhet Panairi realisht pjesëmarrja e botuesve shqiptarë është minimale, mos thon hiç.
Edhe unë mendoj që si prioritet i radhës i dy shteteve, i dy shoqatave, asaj shqiptare dhe kësaj të Kosovës, më thënë të shohim si mundësi të mirë që ne të prezantohemi bashkarisht si botues nga Kosova dhe Shqipëria në kuadër të Panairit dhe sadopak të thellojmë atë proporcionin mes të botuesve Maqedon dhe të huaj krahas shqiptarëve që, siç e thash edhe më herët, më thënë merr pjesë Akademia Shkencave Shqipërisë dhe ajo prezantohet minimalisht thjesht sa për të evidentuar që është aty, mirë po nuk është se ka në i prurjet madhe të librave, edhe shoh pastaj që realisht, sepse Panairi Tiranës, përveç vizitorëve shumë dhej që ka nga Shqipëria, ka vizitorë jashtëzakonisht shumë që vinë edhe nga Maqedonia, po ashtu edhe nga Kosova, dhe brenga e tyre që e kanë shprehë, sidomos tek ne, ka qenë po pse s'vinin Shkup, pse s'vinin Shkup. Domethënë duhet pa edhe një mundësi e mirë pastaj edhe Shkupit që ta mbrojmë dha trevë të shqiptarisë, për të vazhdu pastaj pse edhe në dreva tjera, bjen fjala pastaj mund vi dhe Podgorica, mund vi në qytetet tjera, që realisht nuk është se nuk janë në agendën tonë, kanë filluar të piqen kushtet, si ato materiale dhe ato me numrin e madh të botimeve dhe titujve që kemi, dhe besoj me trendin e lëvizjes së gjanave, në vitin tjetër do kemi një shtrirje shumë të madhe. Këto Panairi libre si qëllim kanë realisht të shtë-nxisin lexuesin, kryesisht atë të ri, e aq më tepër që po jetojmë në një botë digjitale ku gjithçka thënë ndoshta edhe kushtimisht libri është lënë anash, sepse është ndoshta janë të tjera trende, nuk është trend, por po e themi si të tillë, të cilat kanë lënë anash librin dhe janë fokusuar më shumë drejt telefonave të mençur, informacioneve që po marrin nga rrjetet e ndryshme sociale. Mirë po, në sajt këto Panaire sa ju dalin ndim? Ti vën fokusin librit, duke i thënë të gjithë të rinjve kryesisht, sepse gjeneratat më të vjetra nuk kanë se si ta humbin atë tradit, atë shpirt artistik që ndoshta atë lidhje që kanë me librin, mirë po gjeneratat e reja janë më ndryshe. Sa po punohet pra në këtë drejtim? Nuk është se nuk është punu. Mirë po realisht sa do punë që bëhet gjithmonë ka vend për punë më shumë. Themi drejtën. Po, ka vend më shumë. Ndoshta fatkeqësisht do thoja problemet politike që po na përcjellin hap pas hapi dhe realisht në këto ngjarjet e mëdha kur ka Panairi gjithmonë rastisin të ketë edhe probleme shumë të mëdha politike, edhe vëmendja jo e madhe e media, sidomos sepse media je honën e librit edhe ngjarjeve të tilla e çon edhe aty ku realisht organizatori apo botues nuk është se mund të arrijnë deri aty. Edhe unë mendoj që bashkëpunimi në mes të botuesve, në mes të Panaireve të tilla, por njëkohësisht edhe medias, jep efektin e saj, sepse bjen fjala kur flitet ose kur ka tryeza për librin ose kur në emisione të caktuara flitet për libër të caktuar, nuk është se për shembull gjatë gjithë javës një libër i cili është përmendur në emision ka honën e vet me njëherë. Edhe kurreshtja e lexuesve, domethënë, gjithmonë zgjohet, njëkohësisht edhe ngacmohet për titujt e caktuar. Kështu që unë mendoj që nëse ka një bashkëpunim më të madh, nëse bjen fjala ristrukturohet edhe mënyra e organizimit që nga bibliotekat e shkollave, që nga bibliotekat e qyteteve, nëse to biblioteka pasurohen me tituj të rinj, sepse mos të harrojmë tek brezat e ri që i përmendet për shembull brezi i ri që është i dhënë jashtëzakonisht shumë mas teknologjisë, po dhe për brezin e ri ka libra interesant, cilët pak a shumë i shkojnë edhe trendit të zhvillimit të teknologjisë. Bjen fjala kemi letërsinë e fundit për fëmijë, për shembull Harry Potterët, kemi letërsinë fantashkencë, e cila është jashtëzakonisht kurreshtare për fëmijët e botës, e cila është përkthyer maksimalisht mirë dhe në gjuhën shqipe, mirë po plasimi i saj, freskimi i listave ose i lektyrës obligative që lexojnë fëmijët nuk është se është freskuar mjaftueshëm, atëherë këtu pastaj unë mendoj se çalon Ministrinë e Arsimit në fakt. Po realisht Ministrinë e Arsimit realisht jo gjithmonë edhe vetëm Ministria e Arsimit, sepse ka raste kur për shembull edhe arsimtarë ose profesorë të caktuar dalin edhe jashtë kornizave, sepse përcjellin trendin, përcjellin prurjet e reja, njëkohësisht përcjellin edhe kurreshtin e nxënësve tyre. Sepse çka duan ata Po, sot çka duan ata, sepse për shembull një fëmijë në klasë të 2-3 sot ti mund t'ja për sa dush të lexoj bjen fjala Redindasit. Mund t'i lexoj, po se sa i kupton, se sa janë kurreshtar për të, se sa ngacmojnë atë, le për dëshiru. Ndërsa nëse një fëmijë të tillë i jepet Harry Potter, i jepet libra të tjerë, të cilat realisht ai gjatë gjithë ditës edhe në telefonin e tij, po edhe në televizorin kur hap kanalin, gjithmonë është me ta, atëherë automatikisht ai do afrohet dhe do i duken më interesante, do i shkojnë kohës tij. Kështu që unë mendoj që realisht duhet rishikuar edhe një herë Ministria e Arsimit, pastaj edhe arsimtarët, profesorët,
sepse prurje ka, tituj jashtëzakonisht shumë ka, një pjesë e madhe të titujve janë në gjuhën shqipe, sepse mos harrojmë në tregun shqiptar janë afërsisht 100 botues. Këta 100 botues kanë bërë që të paktën niveli i librit dhe cilësia e tij është jashtëzakonisht e madhe, sepse ka një konkurrencë mes botuesve. Tashmë secili botues ka profilin e tij. Edhe mundohet maksimalisht të arrijë në kohë, njëkohësisht edhe prurjet të jenë të nivelit të duhur. Kështu që çdo kryevepër, çdo libër i cili plasohet në gjuhën angleze, sepse kryesisht dihet primati është në gjuhën angleze, shumë shpejt libra të tilla në gjuhën shqipe. Shumë ta 6 muaj, domethënë gjithë ta libra e kanë në gjuhën shqipe. Po mos harrojmë dhe anën tjetër, një pjesë e madhe lexuesve tashmë lexojnë në gjuhën origjinale. Domethënë edhe në libraritë tona, krahas gjuhës shqipe, lirisht mund të themi që të paktën 1/3 e lexuesve në gjuhën angleze, lexojnë në gjuhën origjinale, nuk është se e kanë problem. Kështu që thjesht duhet pa, domethënë, këto problemet ose hallkat të cilat realisht qalojnë, të punohet më shumë këtë drejtim dhe unë besoj që nuk është diçka e pamundur. Me që jemi gati edhe në minutat e fundit të intervistës, Besian, çka do të kemi nën kryetar i shoqatës nuk është pak, është besoj përgjithësi punë, mirë po tani, mbas këtij Panairi, çka do të kemi prej shoqatës? Ku do t'ju gjejmë, ku do t'ju shohim në një Panair tjetër? Me që si jemi dhe në fund vitit. Kuptoj, realisht për si vetë po thuj se ka përfundu, dhe me thonë Tirana ka qenë, si me thonë, përmbyllja e aktiviteteve tona vjetore. Ne në mars të vitit arshëm kemi Panairin e Parisit, ku shpresoj si vetë do jetë viti i tretë me radhë ku marrim pjesë, 2 vite u bën që marrim pjesë. Si shoqat, po. Që në fillim vitit ne do të fillojmë dhe me thonë të merremi sepse mos harrojmë kemi Panairin 20 me radhë në vitin e ardhshëm të Prishtinës dhe besojmë do jetë diçka më e veçantë për dallim prej viteve tjera. Që pak a shumë këto dy janë fokuset tona kryesore. Për të vazhduar pastaj me gjysmën e dytë të vitit tjetër që kemi Frankfurtin, po ashtu një tradit ku shoqata e botuesve me pjesë që nga viti 1999, biles ka qenë interesant se ne jemi prezantuar si Kosovë që nga viti 99, ndërsa ende nuk kemi qenë të njohur si shtet, domethënë. Dhe për të vazhduar pastaj me fund vitin ose tash një vit Tiranën. Pak a shumë këto janë 4 prioritetet tona si shoqat, pa lënë anash dhe aktivitetet tjera, domethënë që do kemi në kuadër të vitit, bjen fjala ditën botërore të librit dhe aktivitetet tjera. Besoj në agjendën tonë do jetë diçka për vitin e ardhshëm edhe të paktën një javë gjatë sezonës së verës me bashkëdhetarët, sepse ne me që frekuentojmë Frankfurtin, ku realisht është një prej qyteteve ku më shumë t'i ka shqiptar, nga viti në vit gjithmonë kemi pas kërkesë pse nuk bëhet diçka dhe për neve kur vim nga shoqata e botuesve, të paktën të jetë një Panair për, kështu që do të shohim një mundësi o me qytetin e Prishtinës, o me Ministrinë e Kulturës që të bëhet diçka edhe për diasporën, kështu që mund të themi që na pret një vit më dinamik, një vit më i ngjeshur. Mirë po tashme me përvojën që kemi duke frekuentuar Panairin ndërkombëtare dhe kombëtare, besoj që do ja dalim pa problem. Normal, duke falendëruar dhe juve për punën që na e mbështesni dhe njëkohësisht e bëni edhe më të dukshme, sepse realisht punë të tilla po nuk u promovuan dhe nuk u pan atëherë sikur mbesin aty ku janë, por kur ne shohim dhe pastaj marrim komplimente të mëdha të njerëzve, kena shtym pastaj që të dalim, të punojmë dhe dalim përtej limiteve që ne ndoshta mund t'i vëmë vetes. Faleminderit shumë Besian, të uroj vërtet shumë suksese ty edhe të gjithë shoqatës së shkrimtarëve të Kosovës, suksese. Të takojmë shpresoj për lajme apo më të mira bashkë. Patjetër, faleminderit shumë. Miqtë mi do t'ju lë me pak marketing për të rikthyer vetëm pas pak në studio me tjera materiale.